Legjislatura 10 e Kuvendit fare lehtë mund ta nisë punën brenda këtij muaji. Numërimi i votave nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve po shkon drejt fundit, veprim ky që i hap rrugë formimit të institucioneve. E posa KQZ-ja të bëjë certifikimin e rezultateve, sipas afateve mund të thirret seanca e parë për konstituim të Kuvendit. Aja duhet thirret brenda 30 ditëve, por deputetët janë të obliguar që ta konstituojnë Kuvendin brenda atyre ditëve, kështu që tashmë e kemi një afat të cilin më herët nuk e kemi pasur dhe kriza ka lindur më herët, ndërsa tash kemi afatin dhe besojmë dhe shpresojmë që ky afat të respektohet te aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese të Zëvend. Pastaj takon lëvizjes vetëvendosje që të dërgojë tek presidentja emrin e mandatarit të parë për kryeministër, gjë që sipas Kolshit duhet bërë më me nxitim pa gjendjen aktuale në vend. Kandidati për kryeministër do t'i ketë kohë 15 ditë për ta marrë besimin e Kuvendit apo 61 votat apo shumicën absolute. Nëse ky kandidat nuk arrin që ta formojë atë shumicën e nevojshme në Kuvend, atëherë presidentja brenda 10 ditëve cakton një kandidat tjetër. Krejt kjo sipas profesorit Basri Muja mund të mbyllet fare shpejt e jo të ketë vonesa si në legjislaturën e kaluar. Tani kemi një verdikt relativisht qartë votuesit, i cili prodhon një shumicë funksionale. Mendoj që kjo e zvogëlon mas të madhe hapësirën për bllokada artificiale dhe vonesa të panevojshme në formimin e institucioneve. Këta vlerësojnë që ndër punët e para që duhet bërë institucionet e reja është miratimi i buxhetit për këtë vit, i cili gjithashtu është në vonesë.